Në Austri, Vjenë, 1923, që nuk ndërtohet në digë edhe në rast lufte. Edhe në rast lufte. Edhe në rast lufte nuk ndërtohet në digë. Tani, këta kanë ndërtuar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ndërtesa nga 12 kate. Dhe do të thotë një peshë në digë e caktuar, do të thotë që humbet ekuilibrin me basenin ujor, që pa diga si një kandar, anon tash nga pjesa ku është kjo pesha e Pra, madhe. kjo koqe e- këte, po, që janë gjithë këto po, nën koqe eksakt, këte, po, ajo, do të themi ato se- dy, ato dy ashtu, ato dy kjo koqe e madhe rondelet, këte, rondelet peshojnë kështu tani. Prandaj edhe le ujin me pakicë. Po uji me pakicë, si sasi, do të thotë ujë më shumë, urat zeza që e ndosin dhe E qartë. dhe tjera, e tham. Dhe në këto kushte ai e lë këtë digë, mundohet që ta ruaj, megjithatë për shkak të këtij disekuilibri, këto rondelet rëndojnë më shumë, ti e vlla i ke qarjet dhe ato fryrjet e digës i ke të panumërta.